Puna për të ishte pasion, infermiere Lili ndëron jetë papritur. Një infermiere e pediatris në QSUT ka humbur jetën papritur si pasojë e një aresti kardiak. Liliana Veliaj në datën 8 korrik nuk u paraqit në punë si zakonisht pasi një arest kardiak i mori papritur jetën. Infermeria 59-vjeçaria ishte shumë korrekte dhe puna për të ishte pasioni më i madh. Kolegët thonë se Lili, si që të rrisnin, ishte shumë e dashur me pacientët e vegjël, me të cilët punonte çdo ditë si infermiere. Ajo ishte për herë e para që shkonte në shërbim për të hapur dhomën e konsultës së endokrinologjisë me shumë dashuri dhe pa vonesë.